Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu kronikën tonë informative. Dita e llogaris, Putin përballet me akuza për krime lufte. Vladimir Putin dhe pasasit e ti do të përballen me një ditë llogarie me provat e krimeve të luftës që janë kryer në Ukrainë, ka thënë një ministër i kabinetit Ukrainës, Nadim Zahavi, ka thënë për Sky News se është gjithashtu absolutisht e drejt që sanksionet e rrepta kundër Rusisë të mbeten në fuqi derisa Kremlini të tërheqë forcat e tij pas pushtimit paligjshëm. Ai këmbëngul se i takon popullit rus vendos për fatin e Putinit dhe të miqve të tij, pasi presidenti i Shteteve Bashkuara Joe Biden deklaroi se lideri i Moskës nuk mund të qëndrojë në pushtet, duke bërë që shtëpia e bardhë të shonte një sqarim të shpejtë se ai nuk bëri thirrje për ndryshim regjimi. Duke folur për programin Sophie Ridge On të tjelen, Zahavi tha, gjëja e rëndësishme për të mbajtur mend është se ka prova se krimet e luftës janë kryer në Ukrainë duke synuar zonat civile. Zëvendës kryeministri dhe sekretari i drejtësisë Dominik Raab ka punuar me gjykatën penale ndërkombëtare për të siguruar që ato prova të jenë të dokumentuara mirë, të mbledhura mirë në mënyrë që ata që kryen krime lufte ta dinë se do kenë një ditë dhënje llogarie. A gjithashtu mbështeti qëndrimin e sekretarës së jashtme Liz Truss se sanksionet nuk mund të hiqen kundër Rusisë derisa të ketë një tërheqje të plot të trupave nga Ukraina. Biden e quajti Putinin kasap, po reagon Macron. Presidenti i Francës Emmanuel Macron ka reaguar pas deklaratave të presidentit të Shteteve Bashkuara Joe Biden, i cili e quajti Putinin kasap. Në një intervistë për Channel France 3, Macron tha se nuk do të përdor terma të tillë pasi është ende në bisedime me Putinin. Nuk do të përdorja terma të tillë sepse jam ende në bisedime me presidentin Putin, tha Macron gjatë një interviste për Channel France 3. Kjo vjen pasi presidenti amerikan Joe Biden lëshoi kritika të forta kundër liderit rus gjatë një takimi me refugjatët ukrainës në Varshavë të Polonisë të shtunën. Pasi fillimisht u përpoq të minimizonte një rivalitet personal midis tij dhe Putinit, Biden ka rritur retorikën e tij kundër presidentit rus gjatë 10 ditëve të fundit. Javën e kaluar Biden për herë të parë quajti Putinin një kriminal lufte dhe më pas e quajti një diktator vrasës, një bandit i pasër që po bën një luftë imorale kundër popullit të Ukrainës. Ai është quajtur gjithashtu çnjerëzor. Pushtimi rus i Ukrainës, Macron shtoi se qëllimi ynë është të ndalojmë luftën e nisur nga Rusia në Ukrainë duke shmangur një luftë dhe përshkallëzim të saj. Para fillimit të pushtimit rus të Ukrainës, Macron u shfaq si një figurë qendrore në përpjekjet diplomatike të Evropës për të shpërndar situatën midis Moskës dhe Perëndimit. Udhëheqësi francez u angazhua vazhdimisht me Putinin në përpjekje për të shmangur luftën. Një plan i ri. Rusia përpiqet ta ndajë Ukrainën në dy pjesë. Sot kreu inteligjencës ushtarake Ukrainës e deklaroi se Rusia po përpiqet të ndajë Ukrainën në dysh duke krijuar një rajon të kontrolluar nga Moska, shkruan Sky News. Në fakt, është një përpjekje për të krijuar Korenë e Veriut dhe të Jugut në Ukrainë, tha Kirilo Budanov në një deklaratë. Ai shtoi se Ukraina së shpejti do të nisë një luftë guerrile në territorin e pushtuar nga Rusia. Kujtojmë se Rusia ka dështuar të marrë nën kontroll të gjithë Ukrainën pas më shumë se një muaj luftimesh. Rusia deklarohet për luftën në Ukrainë, ky është qëllimi i saj, flet Lavrov. Rusia shpreson se operacioni i saj ushtarak në Ukrainë do të përfundojë me një marrëveshje gjithëpërfshirëse për çështjet e sigurisë dhe se Ukraina do të pranojë statusin neutral, tha ministri i jashtëm rus, Sergei Lavrov, gjatë një ngjarje mediatike të shtunën. Lavrov tha se Moska është e gatshme të kërkojë garanci për sigurinë dhe t'i koordinojë ato për Ukrainën, për evropianët dhe natyrisht për veten tonë për tezë zgjerimit të traktatit veri atlantik, shkruan CNN. Kështu, Lavrov beson se bashkëpunimi i Rusisë me Kinën do të forcohet përballë sanksioneve perëndimore, sepse në një kohë kur perëndimi po minon hapur të gjithë themelët mbi të cilat bazohet sistemi ndërkombëtar, ne si dy fuqi të mëdha duhet të mendojmë se si ta vazhdojmë këtë botë. Kjo deklarat vjen pasi zëvendës ministri jashtëm kinez, Li Yucheng, tha se sanksionet perëndimore kundër Rusisë po bëhen gjithnjë më të egër sipas Reuters. Edhe pse Kina ka shprehur shqetësim për luftën në Ukrainë, Pekini nuk e ka dënuar pushtimin rus. Presidenti kinez Xi Jinping i tha presidentit amerikan Joe Biden gjatë një videoje në bisedë të premte se kriza e Ukrainës është diçka që ne nuk duhet ta shohim. 71 foshnjë jetimu evakuan nga sëmëni
dhe ishin strehuar në një bunker. Autoritetet ukrainase thonë se kanë arritur të transferojnë 71 fëmijë të një jetimore në Sumi, në një zonë më të sigurt. Foshnjat ishin strehuar në një bunker gjatë javëve të fundit, raporton BBC. Trupat ruse kanë rrethuar qytetin në veri lindje dhe ka pasur bombardime këtë javë. Foshnjat ishin strehuar në një bunker gjatë javëve të fundit, me mundësinë e parë për t'u evakuar përmes një korridori humanitar, ne i morëm fëmijët nga jetimoria e specializuar në zonën e luftimit, tha Dimitro Zhuvitiski, guvernatori i rajonit. Ai ka shpërndar fotot fëmijëve në Facebook, këta janë fëmijë që nuk kanë prindër për arsye të ndryshme dhe shumica e tyre ka nevojë për kujdes vazhdueshëm mjekësor. Foshnjat ishin strehuar në një bunker gjatë javës së fundit. Ai tha se disa mbetën nën kujdesin e stafit të spitalit. Rezultatet jo zyrtare të regjistrimit në Maqedoni, rreth 24.7% shqiptar, sipas të dhënave jo zyrtare. Nga burime brenda entit shtetëror të statistikave, shqiptar do të dalim në pak se ishin tani 25.2%. Jo zyrtarisht, sipas burimeve të televizionit 21 në Maqedoninë e Veriut, jetojnë 1.800.000 qytetar rezident. Në aspektin e bashkësive etnike që jetojnë sot në vend, sipas informacioneve nga 1.8 milion rezident, 63% deri në 65% janë maqedonas, rreth 24.7% shqiptar dhe rreth 10 deri në 12% bashkësitë të tjera që jetojnë në atë vend. Ndërsa duke përfshirë diasporën si jo rezidente, atëherë numri total është 2.1 milion banorë, sipas kësaj shifre jo zyrtare maqedonas do të rezultonin 60 deri në 62%, shqiptar 29.5%, ndërsa pjesëtar të bashkësive të tjera etnike 8 deri në 10% përcjell televizionin 21. Por gjithçka pritet të jetë zyrtare të mërkurën e ardhshme, kur do shpallen rezultatet. Megjithatë, numri i diasporës nuk do të hyjë në shifrën e popullatës rezidente, e cila do të njihet si zyrtare se sa popullata të ndryshme me origjina të ndryshme jetojnë në vend. Diaspora shqiptare e Amerikës, apel për bashkim të gjithë shqiptarëve në zgjedhjet e sotme në komunën e Ulqinit. Diaspora shqiptare e Amerikës i bëri thillje vëllezërve tanë në Ulqin, të dashur vëllezër e motra, bashkëqytetar të Ulqinit, të nderuar anëtar të spektrit politik shqiptar në Ulqin. Sikur më parë, po e përcjellim me vëmendje të posaçme procesin zgjedhor në komunën e Ulqinit, duke pasur në mendje rëndësinë historike, kulturore, politike dhe ekonomike të komunës së Ulqinit për shqiptarët në Malë të Zi, jo vetëm. Vullneti i shumicës së banorëve të Ulqinit është që Partitë Nacionale Shqiptare do të duheshin të ngaronin në një platformë politike unike dhe të bashkuar në këtë fazë shumë të rëndësishme zgjedhore. Edhe në këtë radhë, politikanët shqiptarë në Ulqin nuk e morën parasysh dëshirën e elektoratit, por vazhduan me avazin e vjetër duke ndarë votën shqiptare në koalicionet të ndryshme, jo në favor të votuesve shqiptar që ata përfaqësojnë, po vetëm propozita dhe përfitime personale. Flitet pak edhe është me të drejtë se shqiptarët në diasporë nuk mund të vendosin për fatin e bashkëvendasve tanëve në lindje derisa ata jetojnë jashtë vendit, por është pamundur që ndrojmë indiferent ndaj keqpërdorimit të votës shqiptare nga elita politike shqiptare në Ulqin. Ndryshe nga zgjedhjet e kaluara, kësaj radhe entuziazmi i rinisë në këtë proces zgjedhor të jep shpresë për një të ardhme më të mirë, më të ndritur e më të begat. Vendosni të parin interesin e shqiptarëve tuaj, njerëzve tuaj, vendit ku ju dhe fëmijët tuaj projektoni ëndrat dhe jetesën. Mërgata shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën këtë apel të fortë për bashkëvendësit tanë. Votën tuaj hidheni për Partitë Nacionale Shqiptare, se vetëm aty mund të tregohet fuqia e votës sonë. Vota garanton të ardhmen tuaj, sigurinë tuaj, progresin e qytetit dhe zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, social dhe politik. Në nënshkruar, Mark Gjonaj ish antar e këshillit të qytetit të New Yorkut, Federata Parashqiptare Amerikës Vatra, Albanian American Association Ulqini, Albanian American Community Association, Albanian American Council, Albanian Common Sense Political Club, apelit po i bashkohen edhe një numër i madh organizatash e shoqatash të ndryshme, të cilat deri tani janë rreth 25, po për mundësi kohe nuk po i përmendim. Kristof Floqi, Koha dhe vepra e tij letrare, një promovim breslënës në Vatër. Në New York, me 23 mars, Federata Parashqiptare Amerikës Vatra organizoi një promovim breslënës të librit Kristof Floqi, Koha
dhe vepra ti letrare. Të studiuses profesoreshës sa asociuar doktoreshës Jonela Spau, dekane e Fakultetit Edukimit Filologjisë, Universitetit Fanolit të Korçës. Nën prezantimin dhe drejtimin e promovimit, a doktor Pashko Came, studiues të letërsisë, historisë Vatran, miq, media, artist, diplomat, personalitete shqiptare në diasporë, deruan këtë promovim në respekt të një prej figurave të shjuara kombëtare, si Kristof Floqi, një nga pasardhësit e mi. Studimi Kristof Floqi, koha dhe vepra e tij letrare, paraqet jetën dhe veprën e gjerë të Kristof Floqit në vatër, në diell, në politikë, në media, në jurisprudencë, në kulturë, në komedi, në dramaturgji, në poezi, ku fokusohet veçanërisht tek veprimtaria e Kristof Floqit si ministër i arsimit, deputet i Dibërs i Korçës, këshilltar shteti kur Floqi ishte ndonjë juristët më të shquar të kohës, sepse ishte organizuesi drejtësisë shqiptare në qeverinë e Ismail Qemalit, kryetar i gjykatës së parë në Shqipëri, botues dhe përkthyes i literaturës juridike në Shqip. Ambasador Malt Berisha teksoi në fjalën e tij se libri i profesoreshës Spau, përveç se sjell përpara lexuesit ton një biografi shumë të detajuar, një jetë atipike, epike të një patrioti të madh, me një fund të dhimbshëm, si shumë patriotë të tjerë shqiptarë që prekën fundin gjatë kohës komunizmit, është një kontribut shumë i vyer në historinë e teatrit, të fjalës artistike, të kulturës sonë shqiptare skenike. Ishte editori i Diellit Dalip Kreca, thase libri studiuses profesoreshës asociuar doktoreshës Jonela Spau, Kristof Floqi, koha dhe vepra e tij letrare, mendoj se përbën përpjekjen e drejtanishme më serioze për nxjerrjen nga errësira në dritë të personalitetit të njërit për intelektualve të elitës së kohës, avokatit, gjykatësit, ministrit, gazetarit, dramaturgut, komedianit, poetit, oratorit shkëlqyer Kristof Floqi. Studiusja Spau, duke përdorur të gjitha burimet e kufizuar të literaturës së trashëguar, veçanërisht shënimet autobiografike të Kristof Floqit në katër vëllime, dokumentet në arkivin e shtetit, por dhe shtypjen e kohës dhe burimet të tjera, ka bërë të mundur që të kemi ndërduar një studim të plotë, ku nuk mungojnë dhe detajet më të hinta të jetës së tij të vështirë deri në momentin e arrestimit dhe burgosjes nga diktatura komuniste. Për ne vatrana ta Greca, me rëndësi të veçantë kontributi Kristof Floqit dhe në gazetës Dielli si organi pesabesës dhe rëriprijës në themelimin e Vatrës, edhe pse koha që drejtoi Diellin ishte e shkurtër, 27 shtator 1911-28 prill 12, por ai la gjurëm sepse vuri themelet e bashkimit të shoqatave në Federatën Vatra. Floqi priu bashkimit edhe me oratorinë e tij, shkoi kudo që jetonin shqiptarët, në 32 shtete të Amerikës dhe zhvilloi më shumë se 1000 konferenca. Ai hartoi thirrjen për bashkim, drejtoi takimin e parë të shoqatave dhe dha ndihmës të madhe gjatë procesit të bashkimit si pjesë e komisionit themelues, proces që nisi me 11 dhjetor 1911 dhe përfundoi me 28 prill 1912. Floqi ishte kontributor në krijimin e degëve të Vatrës. Si pas politologut Akri Qipa, Kristof Floqi ndërton një profil të lakmushëm që do përfshinte në aktivitetin e ti private publik një fushën e jurisprudences për të kaluar në qartësimin e fatit të Shqipërisë pas luftës së parë botërore në pose qeveritare dhe të përfaqësimit politik. Me gjithë rikthimet ciklike në profesionin e ti si jurist, angazhimi i Floqit në politik mbetet tashmë konstante pa ndryshuar, për te i këtyre si prokuror, gjyqtar, si pas studiusit doktor Paulin Marku, rëndësia Kristof Floqit në historinë dhe kulturën shqiptare e Shtetit të Bashkuara, në kryet gazetës Diellin në shërbim të Vatrës, e karakterizojnë si një prej figurave më të spikatura në diaspor dhe i lidhur ngushtë me çështjen kombëtare, duke demonstruar gatishmëri dhe bashkëpunim me shoqëri të ndryshme shqiptare. Pasi mori ftesën në 27 shtator 2011 nga shoqëria Pesaves për të marrë gazetën Dielli, ai pati mundësi të shpaloste idenë me synimin që shqiptarët të evitonin dasit dhe përçarjet krajnore dhe i moshon të faktit se vetëm një qoftë se shqiptarët janë bashkuar, si që ndodhi pak më vonë në bashkimin e shoqërije të ndryshme shqiptare në Federatën Parshqiptare Vata në forcimin e gazetës Dielli dhe Vatrës, komuniteti shqiptar do të shfaqe më i bashkuar duke shpërndar frymën kombëtare. Si pas studiusit, doktor Paulin Marku, Kristof Floqi është një figurë spikator, jo vetëm në aspektin letrar dhe publicistik, por dhe politik. Emri Kristof Floqi është përmendur analizuar në shumë organe të shtypit kohës, kur ai dominoi në jetën politike dhe shoqërore.
profesore Gjonela Spau në përmbyllit promovimit, unë dalë në aspektet veçantat të jetës e fërmitarisë Kristof Logjit, të kontributit të ti e mbi gjithat kalvarit të ti jetësor. Profesore Spau shfalosi për pjesëmarrësit në promovim më risi dhe kontribute të panjohura më parë të Kristof Logjit dhe bërit të ditur episodet veçanta që kanë shoqëruar kërkimin e saj shkencor rrët figurës e jashtëzakonshme të Kristof Logjit. Në përfundim të promovimit, profesore Gjonela Spau i dhuroi vatrës $100 kontribut në shenjë respekti mirënjohje për organizimin dhe promovimin në Breslanës. Festa e librit vazhdoi deri në orët e vona me biseda të ngrohta mes miq me trokitje gota shtëverës në koktejl serviruar nga fisniku Toni Musa. Shqiptarja në Berlin nuk harron traditat, strehon 6 refugjatë Ukrainas. Donë se ka emigruar nga Tirana në Berlin që prej vitit 1990. Angelina Haxhia nuk e ka harruar traditën shqiptare. Mikpritjen, por ka hapur dyert për 6 Ukrainas, të cilët u larguan për të shpëtuar tmerrit të luftës. Në datën 6 mars, Haxhia ka shtruar Ukrainas si era në kontakt me ta. Përmes një grupi në WhatsApp, që i kanë hapur mikeshat e saj, Haxhia mori njoftimin për një Ukrainas e së bashku me djalin, kishte mbetur në stacionin e trenit të Berlinit. Plani i saj ishte që strehonte vetëm 2 refugjat nga Ukraina, por shqiptarët u gjendën gjithmonë pranë njerëzve nevojë. Kështu Haxhia tregon se strehoi edhe 4 refugjatë të tjerë. Shumë vajza kanë hapur një grup për të ndihmuar refugjatët që vinë nga stacioni kryesor i trenit në Berlin. Kishin shkruar, ju lutem, ndihmoni sa më shpejt, ka mbetur një grua me fëmijë. Dikush më shkruajti që ka mbetur tek stacioni i trenit dhe s'ka kusht ta marr. Telefonova vajzën dhe shkoi dhe e mori. Doli një lajm të nesërm se kërkoheshin sanduiç. Ditët e para të Berlinit e njerëzit tum bajtën me ndihma private, përgatitën 250 sanduiç. Natalina si luta të vinde të kun, ajo thë kam dhe mamin dhe djalin dhe mbesan rrugve, i thash, nuk është problem, i marun. Fond Razor për vetat gashin në Detroit, shoqata të komunitetit shqiptar këtu në Detroit, Malësia Madhe, Jona, Malësis, Kosova, Fondacion e Rapsha, Kolonia dhe shoqata të tjera në bashkëpunim me institucionet fetare dhe mediat komunitetit shqiptar organizuan ditën në shtun në 26 mars në orën 7 pasdite në salën e kishës zonja pajtore këtu në Southfield, një fushat fondese për të zgjedhur zotin Vedat Kashi, vllain ton, djalin nga Kosova, kandidatin shqiptar-amerikan për Kongresin e Shteteve të Bashkuara. Në vendin Elliot Engel, drejtimi i programit u bë nga ish-kandidatja për Kongres në Michigan, Susana Shkrelit, pranishmin theksuan se ka ardhur koha të kemi djem ta në Kongres dhe dhurimet dhe donacionet për zgjedhjen e Vedatit ishin të shumta. Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i tham fund kronikës sonë informative. Miru takofshim në emisionet të tjera.